Të dashur kolegë, Zonja dhe zotërinj, Më lejoni që ta prezantoj Kabinetin e Qeverisë së re. Zëvendëskryeministër i parë dhe ministër i Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Albin Kurti. Zëvendëskryeministre e dytë dhe ministre e Drejtësisë, Donika Gërvalla. Zëvendëskryeministër i tretë për Çështje të Pakicave dhe Bashkëpunim, Fikrim Damka. Ministër i Financave dhe Ekonomisë, Hekuran Murati. Ministër për Familje dhe Mirëqenie Sociale, Andin Hoti. Ministër i Mbrojtjes, Ejup Maqedonci. Ministër i Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla. Ministër i Administratës Publike dhe Digjitalizimit, Lulzon Jagxhiu. Ministër i Shëndetësisë, Arben Vitia. Ministër i Arsimit dhe Shkencës, Avni Zogiani. Ministër i Kulturës dhe Turizmit, Fatmir Spahiu. Ministër i Sportit dhe Rinisë, Blerim Gashani. Ministër i Administrimit të Pushtetit Lokal, Rasim Demiri. Ministre e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Fitore Pacolli. Ministër i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Armend Muja. Ministër i Infrastrukturës dhe Transportit, Besnik Bislimi. Ministre e Tregtisë, Industrisë dhe Integrimeve Evropiane, Mimoza Kusari. Ministre e Energjisë dhe Minierave, Artane Rizvanolli. Ministër për Komunitete dhe Kthim, Nenad Rashiq. Ministër për Zhvillim Rajonal, Sejnur Vejshall. Ju faleminderit!